Ato betë gjahku aty si marru kullis ka nga ato betë gjahku. Ta kim të shkoshe. Mirje? Ta shkosh të akime? Jo, kën nga thot. E, kën nga thot. E, po përvlon të akimi. Ashtu, e kën nga përboj, e? E, qupë, qupë, vazhë, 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 vazhë. Po kam kënë mosh dhe në une, shtria 7-8 në ditë. E, u, se kur thot si lupë, ta që thot juve. Shko me bashkë së vëtikun. Shka për pilot, bashkë me Lonin. Po Lonin 20 kg kejtari ma vriu. Moska ishte e bore dhe erore. Po ma mikë të Loni e lida me ngurë militar, mo ma me të edha. E që pyt? Po atje ruska ta ma ishin ma zomra, ja kaq. Ure, pëse se unë Alfonse kështu, këpëton se ime që i ndjema tri kështu, këpëta ma, ka qita, ure, si më më që më gjela, ure, ma, po le në Rumani pasaj, Rumani va të fërversitetu, nuk e mora pa hajtë e dhitë mëntes, ka gjë, këpëta ti, e, më të kove shokë e vera ti ma, Rumani, pa ty filla ishe një alamet film, pa të në mosha, jo, në këndon, dhe këndë të ndryshme, këpëton, mosha ime për shumë në ka kënduar, Qëndro se më ka, qëndro se më ka, te propozoj. Patyja une, patyja une, nuk mund të eroj. Ti vrave mi klovani, ke pune me romanin, që ti në mëron të shtata. E, ti këtë mbythët në mbrapa, dhe më thënë e vriste aja ta, këmë të nëve. E, nëse dhe më thënë se më skandal për këte, këmë të mbaj thashtë, sa për shumë e që më gatë të mbaj kjo qupa këto, këmë të nëve, jo. E, shë e tango, shë e tango, ta kimë, thëtë. E, jo, në ashtë i në fëndë heroizmi popë të në sheku, se mua për këtëm kam fëtuar këto, këpëtala, për jo. Ju e dinë në ashtë i që nga jave kaluar, që më kam qenë kumanant në luftë. E, dhe mos la fosë shumë, e, këshim luftë në tendin e qypit. Qesha të në balë tonë, me lëllëviu. Vështu e Jermanin unë. Jermanin, papapapapapapapap. Unë, ja, nuk unë shafare unë. Dë gjojnë e zë Këtë kokë në, shokën vërë. Shokën vërë, që ke i thashun? Hajtë të, hajtë thashun, në më të shqipo drejtë luftën. Hajtë të luftën, që ke shokën vërë? Që përna të ty, do të të kapinë në implumë të veshë në më cenës? Jo, thashun, jam trimun, thashun. Po jo, tha, a kemi sen që duhet të ruajmë kuadrot. Trimat në balë, se trimat ishin që kësi budale i këmë të në bëjë. Qa ka shukë jakë më tha mua? Ka marë 3-4 pluma i thashu, ma s'ka problemi, thashu e rënë, nuk ashon. Derë më 10 mbaju, s'ka problemi, nuk ashon. Triqë më brapa, më tha mua. Triqë më brapa, urgentisht, triqë më brapa. U të rojë që këndë, jo nashi, tha. Nashi e në majtë, bejmë kongres të përmetit, në tha. Ti dhe Loni, tha, do venë përgatis në ti, se unë e bre raport të shokë të imbejmë kongres të përmetit, tëre. Nëse di në farë që shokumanant për mua, ta mësoj për menxhu në atë raportin e shokut e në verë, ta se më në kapin Jerman të rrugës, e po në kapin raportin u dhe kongresi. Mi thashu mësoj për menxhu se raportin ma jonë. E o nisëm ne, dhe gati të shune, mësove, mësova. Nisëm ne, ikim të nga 2-3 euro tim, këptan, kur dhe gjojmë në halë të ati, halë këto. Temën i thashu, Loni në arethuan Jerman, ti thashu, do të hamë. Amal më tha mua kumanant, ta ha raportin, tha, se maj për menxhu. Haj, thashu, ja ka të faqe format. E filloj Loni. E gri faqe në partë, dytën, të ngran që i bënde raportit. Kur shikoj unë, na, moja atë fundit. Mut, kam dhe në hartën e luftës, thashu, opa, i thashu, në raportin e kam këtu. Do të haqo, isha, do të haqa, i thashu raportin, no, filloj tajfë. Sa hëngri faqen e partë, do të haqe dytë, që për i thashu, ka dërdrukit e këtu, i thashu, pas faqes e partë. Filloj me Lorin dërdrukist atje. Ore, hëngri atë të faqe format, Lorin atë natë. E nësi, ulëshuam neve aty, da në azuj nata në një fshatë aty poshtë. Une me kur shkosh qatartë, krahapur, ne, krahapur. Ata flinë një gjumë të tërgjene, më bënese. Dhe përthen, nga 5-6 shenë që ullëris në aty, po në amerit këtë që në shkishë vërë këtare, sa e në të shpije parë fshatit. Ue, zati shpis! Ue, zati shpis, neve! Urdhani, bujrum, kurse se fshatartë, hapni me jere portën, e? Hymë brënda aty, ne, hajtë bujrum, sa në pa parzanjeni, parzanjeve. Ujme aty, ne, grua tha, shpet tha, ziru uj parzanve. O, qa hujet, martë fshatë, ta, ne duan bukit atoj, da tjene vetë tjene. Shpeta buk, po të qante e hundet e repulles, e? Kishë pjekur pulqani? Ko që këmë në nëzori buk misi dhe qep? Ure, ure që më përgjani? Ure, në një copë mishë nuk do dhe të tyha. Kam të hash një pull, tha, po e kam për balista, tha, nuk e kam për ju, tha. Jeni parzani, ujë parzani, po ju, tha, këshu keni në në luft, tha, buk misi dhe qep. E të nëzhe, Loni, aty një të marë pullën e balist, pe aty një komë shumë dha mua, të rëngri për vete. Ua, futë balist, me. Me pratë pullu prishë me balë, me pratë pullu prishë, more. Le që a thonë këta marveshe, mu kese kujti unë në këte. Pasaj njërë tjetë kësha lebrua Gjerman të, se Gjerman të ishin fisë, u thasha dhe parë, në 8 fillon dhe lufta, në 8 kësha e, i thashon, nesër data ma haqë, ora 12, fillon lufta me ne, i thamë. U për nga të Gjerman, kështë nari Gjerman, dhe mënë, garnizon e Gjirokastë të sluajmë, i thamë ne. Gjerman e Gjirokastë nga Sarana, nga Tepelene, Gjerman dhujaja, ne rinim ati prapa balit të shokurve, pëse qesh?
Ja futa Gjermanve, i thashu, pse? Ata presin për luft, i thashu, nuk e di që është 1 prill sot. Qa të beshe? Më thashu, kuver, mos i në të Gjermanta, pa futu publicitet. A futa publicitet, më përbashkuar e së tjetër, shalit të shetë.